Sot shohim shpesh që në emër të humorit mund të bëhen edhe batuta ose të thuhen gjëra që ndonjëherë edhe lëndojnë. Shiko. Do më lejosh ta ndaj sepse ti pyetjen e bëre njësh, një pyetje. Ndërkohë që për përgjigjen do duhet ta ndajmë në dy përgjigje. Pra është tjetër gjë të lëndosh me humorin tënd në jetën e përditshme. Po them në sken, e kishe fjallin në sken. Dhe është tjetër gjë të lëndosh me humorin tënd në sken. Të lëndosh me humorin tënd në sken është një qi koncept, është një qi koncept dhe i diku i pa kuptuar mirë këtu, po mendoj. Pse? Sepse, si ta them, humori është një nivel i lartë, si thosh, komunikimi njerëzor. Në sensin që nga njëherë, po shpeshherë me humor thuhen të vërteta shumë të mëdha, të cilat nuk mund t'i thuash seriozisht. Nga njëherë me humor, domethënë vjet gishti në plagë dhe tregohet realiteti ashtu siç është. Nga njëherë njerëzit që merren me humor në botë flasin gjithmonë të merren vesh, të kuptohemi, po hap një klap në kuptimin profesional të fjalës. Janë shumë mendje hapur dhe po ashtu dhe publiku duke e ditur që ata janë komedian, i pret po ashtu mendje hapur dhe prej tyre mund presësh gjithçka. Jo se unë dua që të bëhem invaziv. Dhe kur them, po hap një klap tjetër, kur them stand-upi është një zhanër i cili bëhet live dhe me publik. Okay. Dhe jo në televizion. Se këtu do dilja, po dhe jo në televizion. Pra stand-upi, nëse flasim gjithmonë për stand-upi, stand-upi është një zhanër i cili ka lindur në Club Benate dhe është konsumohet, si thua, kur njerëzit janë në qef, kanë pirë një gotë, bëhet humor, thuhet gjithçka, prishet goja, ka dhe banalitete, gjëra, domethënë, gjithçka mund të thuash, s'ka filtra. Pastaj është zgjeruar nëpër skena të mëdha, nëpër salla të mëdha, nëpër stadiume, ka stand-upistë që kanë dhënë shfaqje ku diun me 20.000, me 30.000 spektatorë. Por në televizion ti mendon që duhet të jemi më kujdesshëm? Në televizion, tash, nëse do të flasim për stand-upin i cili bëhet në televizion, aty patjetër duhet të ketë filtra. Sepse janë filtra të cilat ndoshta s'i kërkon stand-upi si zhanër i tillë. Por ama janë filtra që i kërkon ekrani. Ekrani ka filtra.